Pas prezantimit të progres raportit në Komisionin e Jashtëm të Parlamentit Evropian, Oliver Varhej u pyet nga raportuesja për Shqipërinë, Isabel Santos, për një datë konkrete për hapjen e negociatave, por Komisioneri Varhej nuk ishte në gjendje të jepte një përgjigje konkrete. You should ask the Slovenian presidency. Duhet të pyesni presidencën slovene, ajo për çka unë po punoj, është që ta zhvillojmë tryezën brenda këtij viti, që do të thotë në fund të dhjetorit, por nuk jam unë që votoj, unë jam ai që përpiqem të bind vendet për të votuar, këto mund të ndaj me ju. Gjithsesi unë po përpiqem që të lëvizim gjërat, që të arrim këtë afat, por nuk është vetëm në dorën tonë. Varhej tregoi se ka ndruar qasje për ndarjen e Shqipërisë nga Maqedonia e Veriut në procesin e integrimit, pavarësisht se muaj më parë mbështeti si ide. Moving forward with North Macedonia and Albania. Është shumë e qartë që të dy vendet i kanë plotësuar kushtet bashkë. Ne duam që edhe marrëveshja të bëhet për të dyja vendet bashkë. Ky është një qëndrimi i pjesës më të madhe të vendeve anëtare dhe në këtë fazë ne mund t'i konsiderojmë vetëm si bashkë dhe do të punojmë që të pranohen bashkë nga të gjitha vendet anëtare. Duke folur për iniciativat rajonale, komisioneri vuri theksin të rëndësia e gjithë përfshirjes së vendeve të Ballkanit Perëndimor. That the only way forward. Jam i bindur që mënyra e vetme për të ecur përpara për Ballkanin është bashkëpunimi rajonal. Kemi patur një marrëveshje të 6 vendeve për tregun e përbashkët, por njëri prej tyre doli nga iniciativa jon dhe këtu në skend doli Open Balkan. Thirrja ime për të 6 vendet e Ballkanit është që të bëhen sërish pjesë e tregut të përbashkët, të kthehen të bashkëpunimi që ne jemi gati të financojmë dhe lehtësojmë. Duhet të jenë të gjithë për të ecur përpara. Varhej garantoi mbështetjen e KE-s për të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, ndërsa kërkoi arritjen e bashkëpunimit mes palëve.